Zonja dhe zotëri, përshëndetje. Jemi në Sport Magazin dhe diskutojmë pikërisht në këtë weekend për futbollin. Për futbollin në cili është luajtur sot kategoria superiore, Teuta ka fituar në Shkodër me rezultatin 0-2, duke mbajtur të gjallë ëndrrën europiane. Nga ana tjetër, edhe Bylis ka fituar me Tërbunin, edhe ai mban të gjallë një tjetër ëndër, por ëndra e qëndrimit në kategorinë e futbollit të mëdhenjve. Gjithashtu do të flasim edhe për kategorinë e parë sot, për problemet, për trajningun, për lojtarët, për errësirën ndonjëherë që ndodh në këtë kategori. Prandaj, kam sot në studio për të folur një gjeneratë të re trajnerësh, të cilët po vinë vrullshëm në futbollin shqiptar. Është Igli Almuça, dukesh akoma futbollist, Igli, përshëndetje. Por tashmë trajneri Dinamos, Bledar Devolli, përshëndetje. Mirëmbrëma. E njëjta është edhe për ju, sepse jeni gati një gjeneratë futbollistësh të cilët keni vajtur në pankin, trajner i Kamzës, ndërkohë që ndihmës trajner, por në kategorinë më të lartë, Julia Matej, përshëndetje me Teutën dhe urime për fitoren. Faleminderit. E filloj me ju sepse diskutojmë mirë për futbollin e madh, pastaj do flasim edhe për kategorinë e parë. Një fitore e rëndësishme e Teutës, e cila mban gjallë ëndrrën europiane. Ishte një fitore më së merituar nga ana jonë. Erdhi në momentin e dur për vetë pozicionin dhe momentin që ndodhet kampionati, vishim mas një rezultati jo të mirë brenda në shtëpi, edhe na duhesh kjo fitore për të përbesimin në vazhdimsinë e këtyre 8 javëve të mbetura dhe për të arritur objektivin. Normalisht objektiv që na doli rrugës, se kur u nisëm fillim nuk kishim me këtë objektiv, por gjithmonë jemi munduar që presionin t'ja mbajmë larg lojtarëve dhe i kërkojmë të luajnë për çdo ndeshje ti marrin maksimumin dhe ata e kanë sot e kanë zbatuar përpikshmërisht. Okej, po një ndeshje e amarda një ndeshje shumë e vështirë në Shkodër, në ku skuadrat e tjera kanë lënë pikë, qoftë skuadrat cilat pretendojnë. Shkodra është gjithmonë ndeshje e vështirë në çfarëdo lloj pozicioni që ndodhet ai ekip, atje luhet futboll, atje dinë me luaj futboll, gjithë ato djem që dalin nga Akademia e Vllaznisë, është një traditë në futbollin shkodran. Bile se dhune besoj nga që i besoj dhe shumë traditës e futbolit Shkodran, isha shumë optimist sot, sepse gjithmonë Vllaznia e Shkodrës, mas i vjen nga një rezultat pozitiv jashtë, gjithmonë ka probleme brenda. Të lënë të luash futbol? Të lënë luash futbol, është ambient shumë i këndshëm, edhe tifozat janë dashamirës futbolin, që ose ti luan mirë dhe shpreje është mirë në fush, ata në fund fare dhe duar të rëkasrë. Kjo është shumë rëndësishme. Mirë, shikojmë insertin pikërisht lidhur me këto dy takime. Dy fitore të rëndësishme kanë arritur skuadrat udhëtuese. Teuta vazhdon ëndrrën për Europë duke fituar 2-0 në Shkodër, ndërkohë Bylis mban gjallë shpresat e qëndrimit në futbollin e madh me fitoren 0-1 në Puk për ballë Tërbunit. Teuta ka fituar një takim mjaft të rëndësishëm për të realizuar objektivin e kupave të Europës. Në minutën e 13 pas një krosi të Lulic, Musta godet me kokë duke çuar topin në rrjet. 0-1 për Teutën. Një rezultat i cili jep shpresë Teutës për të marrë maksimumin këtë ndeshje. Në përsëritje, sërish djemë të detit janë më pragmatik në fush dhe arrin të realizojnë dhe golin e dytë, golin e sigurisë. Pikërisht në minutën e 73, Kotobelli krosson nga e majta, Magani ndodhet atje dhe godet me kokë, duke përplasur topin në transvers, i cili përfundon brenda vijës fatale. Gjyqtari akordon gol. 2-0 për Teutën. Në fund takimit, situatat e Vllaznia përkeqësohet, pasi mbrojtësi Cicmil merr kartonin e dytë verdh dhe kështu del me kartonin e kuq. Vllaznia luan me 10 futbollistë, por shifrat nuk ndryshojnë. Përfundimisht, një fitore merituar e djemve të detit. Në ndeshjen tjetër në Puk, Bylis ka arritur të fitojë me rezultatin 1-0, duke shpresuar shumë të qëndrimin kategorinë e të mëdhenjve. Goli vetëm i takimit u shënuan në minutën e 21 nga futbollisti Amir Bilali, i cili pas një krosi të saktë dhënë nga Peposhi e çon topin në rrjet. Gol 3 pikësh për Bylis. Dy fitore në transfert, dy shpresa për dy ekipet përkatëse, por djemët e detit ëndrojnë Europën, ndërkohë që Bylis ende në luftë, paktën me flamurtarin aty afër, për të qëndruar në kategori Igli. Je një kategori më poshtë, trajnon, por natyrisht futbollin e madhëshe, e ndjek. Normalisht. Si shikon këto skuadra? Si e komenton fitoren e Teutës, 0-2 e pastër brenda në Shkodër? Po, Teuta është një skuadër shumë kompakt këtë sezon. Ka një stabilitet
dhe në rezultate dhe në loj. Është një skuadrë pash, jo me shumë buj, po shumë punë. Dhe gjithë se cili jep maksimumin. Stafi teknik arrin të marri futbolistëve maksimumin e tyre. Është shumë rëndësishme në fakt për një skuadër devolt e cila vjen, ka një përbërje me djem të rinë nga kampionati shqiptar, me prodhim, le të themi, produkt vendes. Së mund t'aj qëve të rinë komplet, sepse ka lojtar që kanë losë 4-5 vjetë në Super League. Ka lojtar dhe me eksperiencë, në 4-5 vjetë janë eksperiencë gëgjaj mirë në kampionat, dhe kuptonë. Shui që ka përbërje edhe lojtar të rinë, ajo që thoni ju, edhe lojtar me eksperiencë, kanë gjetu lojtar të durë. Dhe kuptonë, kanë bërë një punë që ka filluar për mua me është bërë punë e mirë, sepse ka filluar që në Korik kjo punë, në që në mirë thë që në Korik, dhe me fazë bëgatitore, ekipi ishë mbledhur i gjithë grupi në momentin që ka filluar stërvitja, dhe kjo nuk është rastësi puna, në më thëmë, gjendja që ka Durrësi për momentin, nuk vinë në rastësisht rezultate, është bashkimi grupi, puna që është bërë gjatë fazë bëgatitore, ndeshjet miqësore të gjitha, dhe kampionati normalisht do të dali në regull, në që pëse bërë punë e tilë. Dhe kjo është shdo porosi për shdo ekip të më dhe kjo. Me jate, fakt e gjë edhe në studet tjera që ka lojtar me eksperiencë, po shumë Juli ju thonë ekipi ri, lojtar të ri, mbasë akoma nuk janë pjekur, nuk janë lakuar shumë media, pëse ndodhë gjithmonë kjo etiketim që merë ekipi? Po, faktikisht baza lojtarve është të moshën 20-22-23 vjetë. Konsideruan të ri? Baza, shumica lojtarve. Kemi 3-4 lojtarë që janë me moshën më të madhe, këto janë ato, prandaj konsideruan si ekipi ri. Por, kjo ekipi ri ishte në shtatorë, tani u bëdhe i vit tjetër që ata luajnë bashkë, jasë tërvitur mirë, kanë filluar të njohin njëri tjetërin dhe gjithmonë në kanë thënë që ne dhe rritemi gjatë gjithë kohës, dhe vazhdojmë dhe rritemi. A kutonë, kemi, plus që kemi ndërtu, ka ekipi Durrësit me presidentin, me trajnerin Guga Shmagani, ta janë të parat që janë strategët e saj pune, kanë krijuar dhe një bazë për të ardhmen e të UTS. Me fjallë, ta e bletar duhet përmirësorën më shumë dhe gjithmonë ngulmimi jonë ka qenë këta të përmirësorën shumë, që këtu të dëvijen bazat për një ekip pretendent nesër, vidin tjetër dhe në vazhdimësi. Normalisht, edhe duke u përforcuar, gjatë gjithë këtyre kove, duhet të forcosh me letar, duhet frymë re, duhet letar që të kenë ego, duhet gjithmonë që të forcosh. Po baza ekipit duhet jetë kjo e këtit vidi. Oke, absolutisht. Me gjatë, kemi dhe i ndeshje shumë interesantë, cila e ka futur në loj Bylisin në i farë mënyre, për qëndrimin në kategori? Tre pikë shumë qmuara për... Pavarësisht kësajt, mendoj që Bylisi është skuadër më rezikuar për trimin në kategorie. Mendoj që Flamurtari dhe Vllaznia kanë dhe traditën edhe eksperiencen, po edhe ekip më solid edhe besoj... Dekord, po tabela nuk i njenë, është afruar shumë Bylisi dhe është... Thjesht bëhet, them që thjesht të bëhet më interesant e kampionati. Për mua, më i rizikuar, duke parë ndeshjet që janë kalendarin e skuadrave dhe Flamurtarit edhe Bylisit, mendoj që më i rizikuar është Flamurtari, e them me keqardhje, sepse unë kam luajtur atëherë atje, Lordhë është një ekip shumë i madh, ka nxjerr futbollista shumë të dhënë dhe ka traditë shumë në futbollin shqiptar, po nga kalendari dhe nga mundësit, është më i avantazhuar Bylisi. Absolutisht, sepse këtë tre pikëse ka futur. Tani direkt, Flamurtari ka, ajo, Bylisi ka dy neshe brënda, dhe Flamurtari në duke se ka dy neshe jashtë, direkt. Gjëzari, ti ke lujtë dhe me... Mbas Partizanit. Dhe me Flamurtarin dhe me Bylisin, me dy ekipet. Cilët ndodhe në zonën frigorifer, fatkesisht? Unë do desha, asë nga këto ekipet mos jenë në këtë zonë, si Flamurtari, si Bylisi, por ja që kampionati t'il dhe shtonë. Ate që thot dhe Juli, unë jam duke parë dhe kalendarin e Flamurtarit, duke edhe gjendje psikologike që ka ekipe dhe që a lexojmë në për gazeta, sepse nuk mund të ndjekim ata që janë aty e dinë më mirë gjendje në ekipi, që janë afër ekipit. Që a lexojmë në për gazeta që ekipi buon nga ana psikologike, jo tifozat i shani, jo, kupton, buta dhe gjendje, do t'jim. Edhe them që Bylisi ishmi favorizuar, sidomos tani me këto dyndeshje, për i mori të gjashta pikët, është problem serios pas të. Flamurtari të ndeshtet nesër me Partizanin, që është një të tekim shumë vërstirë. Plus i pasaj Flamurtari shkon në Balsh, ka ndeshtet direkten, e ka në Balsh. Pra na gjithë tem që Bylisi është mimi favorizuar. Absolutisht është
është një pozicion që këto skuadra mundet... Balqë është fushë qeter, nuk është më i balqë që... Nuk ka rëndësi, unë them që... Unë kur kam dëshe në shpi, si trajner, them që i kam 3 pikë të sigurt, a kupton? Shu bet logaria, pastaj se si dendeshja rezultatin e dia i lartë, unë flasë se qa bëjmë. Kërë i bazova kalendarit, mendoj që Bylis i ka disa ndeshje të quajtua të forta i ka jash me pretendendet. Kurse Flamurtari me pretendendet ka me Partizanin, ka me Kuksin, me Tiranën, i ka edhe me Skënderbeun, i ka brënda në Vlorë. Kjo është një disfavor për një ekip që ndodhe dhe pozitat vështira, sepse sepse pretendentët dhe shkojnë për të marti që kanë Vlorë. Kurse ekipet e pastaj ka dhe tjetërën që duhet shkojnë në Balqë, dhe shkojnë Shkodër, dhe shkojnë Laçë, ka për të vajtë dhe fushat vështira, ku detyrimisht lijen pikë. Shu që kjo është, për kur i bazon kalendari, këtyre gjërave i bazon. Ben një logari. Oke, me jate, ju keni luajtur edhe tek Tirana. Tirana nesër luan me Laçin, në një ndeshje ku akoma ekziston pak të nëndra Europë për Tiranën, sepse vjetë nuk u realizua të shka atyre. Tirana faktikisht e vuan shumë dhe presionet tifozave. Gjithmonë ka ekzistu në të skuadrë. Do shta problemet që ka pas jaftë të fundit me mungesat e letarve, apo probleme artificiale që kryohen. Në gjitha të besoj që ndeshën nesër, do shta me vështisi, po besoj që do i marri 3 pikët edhe do luftoj dhe Tirana dhe në fund për vendin e tretë. Në fakt e dje gjithmon këtë presionin në biti fozat. Sot lojtarët e Dortmund mundit kanë vajtur në shpite të tyre me polici nga kabinati Gjermani futbolit. Në fakt e Tirana nuk kanë vajtur në njerë lojtarët me polici qëhiruar, ose si shkojnë në për fushat stërbitore ku ndodhin qudira nga tifozët. Nuk kanë parë në një agresivitet. Normale, ka në morale, tifozët duon. Jo se kam frikë, po ndjen përgjësin. Po ndjen, po ta ndjen, duhet luin futbol dhe të japin më të mirë atyre në fush. Po dhe vot. Për mua, grupi Tiranën eksiston, ka grupin. E lojtave, pavarësi se thonë që jas ka grupin. Grupin e ka të mirë. Tirana këtë periull të pak në ka vuatur dëmtimet. Janë dëmtuar lojtarë kryesorë dhe do mos në mbrojtje, aty ku ka pasur armën më të fortë. Edhe kjo është një problem. Që e ka vuajtur ekipi dhe normalisht nuk vinë rezultatës, merë pikët. Janë shumë të... Nga vëndi 3 që i qekë, zbriti vëndë 5 të vëndëm. Si gjithmonë diskutohet kjo, pra ne dojtë... është tani momenti kjo rekuperojnë dhe futbolisë, qa kemi fol me këta drejtusët e Tiranës, tani më është momenti kjo rekuperojnë dhe futbolisë dhe tani shpesoj dhe me neshjen e nesme dhe futën përsëri në gardë, ata. Po, Juli. Tirana prodhon probleme dhe lajme, se ne të tre kemi lutë me Tirana dhe dim, atë mentalitetin e ditë klubi, tifozat e ditë klubi që janë shumë të ndjeshëm dhe janë faktor në të klub. Bënë dhe faktor në momentet faktuar. Tirana është gjithmonë dhe këtë ka pas probleme kur nuk është në krye tabeles. Biles, Tirana ka kryuar dhe probleme kur ka qenë dhe në krye tabeles. Ka kryuar lajme probleme dhe presion. Dhe presioni akoma, tanin gjithë aty nuk e pranojnë që Tirana është në vend 4 ose në vend 5. Nuk e pranojnë. Dhe normalisht kjo ndjet, dhe të futbolistat do të ndjejnë, dhe normalisht nuk i marin dhe maksimumin ekipit në këto pozicione. Pytja ime ishte, që duhet bëjnë këta futbolistë që luin kamenatet tjera që shkojnë shpi dhe shëgjirojnë me polici? Presioni shumë i madhë i tifozve. Në basë në njerë ata kalojnë edhe vijen e kuqe dhe janë agresiv. Shumë, tifozve të Partizani Beogradit, Zvezës e gjithë me ra. Këtu është vetëm një... Nga në morale, tifozve të kërkojnë dhe lojtarët nga në morale duhet i përgjigjen. Kjo pastaj duhet të parë, janë vetë drejtuesit e klubit që shohin dhe rendimentin e lojtarëve. Ja kanë marrë maksimumin lojtarëve, apo se kanë marrë maksimumin lojtarëve. Dhe kjo është ajo që klubi duhet ngrihet në bazë një strategjie. Nuk mund të ndrosh ekip çdo vit dhe të kërkosh rezultate. Se lojtarët më të mirë të marrësh dhe nuk ke rezultate, po i ndrove çdo vit. Kështu që baza e ekipit duhet të jetë gjithkohës, duhet të jetë e formuar.
Absolutisht. Ndrimet e shpeshta gjithmonë, ndrimet e shpeshta gjithmonë oscilacione jave. Faj, edhe pak faj është që dalin çdo vit do dalim kampion, e kupton? Edhe kjo është një mesazh i gabuar për tifozat, edhe kjo. Ka kaluar koha tashmë me këtë moment që dalin tifozat nuk është më e thjeshtë. Megjithatë un jam kundër, sepse tifozi tani që është në momentin më të vështirë duhet të rri pranë ekipit, sidomos tani më mirë se kur, domethënë. Po Igli, diçka do të thosh? Po, faktikisht, me thënë drejtën, Tirana kampionatet e fundit që ka fitu, gjithmonë në letër ka qenë skuadra më e mirë. Dhe rivalet që ishin, gjithmonë mendonin për vendin e dytë. Dhe nuk është mësu që dali kampion duke pas një skuadrë të barabartë me vendin e dytë apo me vendin e tretë, sepse nuk mendoj që është skuadra më e mirë në letër. Pasi ka pas financa shumë të fuqishme, edhe ka pas marë futbolistët më të mirë, ndoshta nga herë i prishte punë dhe një futbolist shumë të mirë që e kishte një skuadrë pretendente, e kishte lider, dhe mund ta madhe edhe në stol, e kishte luksin, thjesht për ta dopsu kundërshtarin. Tirana para 2 vjetës dhe shdoli nga kategoria, i glokë shu që ka probleme sa të duash, normal që ka probleme financiare, tani me periudin që ka marrë, që ka marrë Alili, do të them se gjëra do të përmirësojnë, do të paktën të... Okej, në pjesën e dytë do të flasim për futbollin e kategorisë parë, për këtë futboll i cili ka shumë probleme, ka shumë talente, ka shumë errësirë, ka shumë dhunë. Megjithatë, jo vetëm kaq, por edhe për një brez, një gjeneratë trajnerësh që po vjen vrullshëm futbolli shqiptar. Reklama. Jemi në pjesën e dytë të emisionit Sport Magazine dhe flasim për kategorinë e parë tashmë. Igli, ju jeni trajneri Dinamos që në fillim sezonit. Dinamo e cila fatkeqësisht ndodhet underground, nuk ndodhet pra në salonet e mëdha të futbollit shqiptar atje ku e ka vendin, sepse është protagoniste e historisë kupave, kampionateve dhe jo vetëm, por edhe në arenën ndërkombëtare. Dinamo që të vjen keq kur e shikon që përpëlitet në pozicionet tila, me gjithë ju po bërni të shmos, dy sezone më par ekipi ishte gati, dilte dhe në javët e fundit edhe nga kjo kategori, ta shmët pakten, lini pak më të qetë, sepse keni siguruar dhe në i farë masa. Po, mendoj që këtë jetë viti fundit që Dinamo që ndronë kategorit parë, nga informacionën nga drejtuësit që shpresojnë që të rikthehen ambjentet e klubit për skuadrën, sepse që se nuk rikthehen ambjentet, nuk besoj që mund të investojnë në skuadrë në para të hedhura kotë. Që të lesh Dinamo stërvitet në orën 10 në mëngjesit. Në 10 stërvitet Dinamo? Edhe në verë të bërë stërvitet në Kalçetës, sepse është fazën mbretore në Kalçetës, sepse është një skuadrë tjetër kategorisë parë nga rrethet që e ka luksin të stërvitet në orare që janë më të freskë. Besoj që nuk ka shanse që të ngjitet Super League. Ajo çka flitet për sezonin tjetër është që do merren ambientet e klubit dhe skuadra stërvitet me kod plot si skuadra profesioniste dhe të rikthehet aty ku takon të riorganizohet akademia pasi një skuadër futbolli që ta marr Super League nivele të larta do një buxhet shumë të madh dhe nëse nuk prodhon dhe futbollistë absolutisht nuk mund të gjesh gjatë lekë çdo vit. Dinamo nuk është si Pogradeci apo si një skuadër tjetër si Kruja që mund të futen Superligë dhe dalin prapë nuk e kanë problem. Në momentin që Dinamo futet Superligë, ka tjetër presion që duhet jetë po lartë sepse prapë do ketë. Kam dëgjuar që ka pasur takime dhe të huaj, bile se u përmend diku edhe emri Morxhit. Pa ja, nuk e besoj, presidenti Dinamos është Besnik Sula dhe ajo që e më premtu për skuadrën që të rikthejnë fushat të futbolit, që skuadrën të funksionoj të amon si skuadrën. Do rikthejnë fushat për Dinamo si... Ashtu janë premtimet, nuk e din t'ja lem tardës. Me jetë, do flasim sepse keni dhe ndeshjet të vështirë përse i përket Fierit që është ende pretendent për të futur në superiore. Dedar, si është atmosfera të Kamza, sepse jo gjithë do të ditë, gjithë mund flasim për futbol në madhë dhe ekipet e kategorisë parë, jo gjithë do të ditë i kemi në studio, dhe trajnerët. Unë jo si Igli, që e mori në filim të sezonin, unë e ka marrë në mes të sezonin, në janar ekipin.
momentin që ula me drejtuesit ka pas shumë probleme ekipi, kanë një lojtar për arsye financiare, kanë pas shumë probleme. Rezultate s'kam pasur, kupton? Është bërë një ekip pretendent, s'ka pas rezultate, pastaj s'janë investuar më lek. Ka pas probleme në janar kur e mora ekipin, janë larguar shumë lojtar dhe isha pak skeptik me thënë drejtën, me marrë ekipin. Megjithatë, me mitë e mirë kështu, vendosa me jo pyeta kështu, edhe më thanë merë se më keq se kaj s'ka ku shkon, e kupton? Po bëre më mirë. Ishte një fitore e mirë. Po bëre më mirë, kupton? Me 2-3 kokra që afrom dhe në 2-3 futbolist në janar, u mbrodhë ekipi me një punë, kishim mundësi të punonim 3-4 javë me ekipin, kështu që kjo që gjëja më e mirë, domethënë që kisha 3-4 javë mundësi para se të fillonte kampionati. Kemi bërë një punë të mirë, kemi bërë një grup të mirë futbollistë dhe rezultatet nuk janë të rastishme. Vin janë pozitive, sot ju keni pasur ndeshje. Kemi pasur një ekip që unë, domethënë ne si klub tani ose si me çunat që flasim, domethënë kemi objektiv që të kalojmë Erzenin, që është vendi 4, këtë kemi objektivin. Edhe për sezonin e ri të përgatitemi për sezonin e ri të paktën kështu kemi fort me drejtuesat që të bëjmë grupin boshin e grupit të vit dhe me 3-4 përforcime në Behar mund të bëjmë diçka të mirë që pse jo dhe ta nxjerrim në Superligë. Igli, ajo që shoh tek Dinamo duket se këtë sezon përveç 1001 problemeve që ka pasur, duket si e lënë jetime, edhe Bilbilët ndonjëherë kanë qenë si kundra ekipit. Jo, e kanë shumë të lehtë këtë Dinamo. Mu më vjetë që diqën e jenë a thonë futbolistët, ku i thotë Albitri që po që duhet ju asë rezikoni, asë pretendoni. Jo nuk është e thonë që... Arbitrë shqiptare, thonë. Po në jenë që lonë e jenë, ne i Albitrë që ne jemi dënu sistematikisht, si fazën e parë, ashtu dhe tani fazën e dytë, nga gjykimet, do me raste flagrante, me gola upside, me gola që na mohon, me penalti që na mohon, me penaltit pa dhëna që na jepen. Dhe këto jo dyshime, po me pamje filmike në moviolat që jepen të rubrika sportive për kategorinë e parë. Edhe e kanë shumë kollaj me Dinamo, ndoshta nga që Dinamo nuk krijon atë trysninë e fushës, presionin që kanë tifozat, duke qenë se luajmë në kavaj. Ajo me që ndodhin mes tabelës, po nuk e dita që arbitrat ka bojnë me qëllima, pa qëllima, unë s'du t'i paraqykoj, po nuk është mirë, dhe më thonë që një skuadër t'ja mohosh të drejtën, pavarësisht se ne nuk pretendojmë, nuk është mirë që t'ja mohosh të drejtën që edhe të pretendojë, kur jep frutën fushën e lojës. Nesër do të shkoni në Fier, do të keni një ndeshje të vështirë. Po normalë me ndeshje shumë e vështirë. Kemi humbë 2 herë me Fier, ku ne më humbëm 2 penaltit pasërse, si në Fier edhe në Tiranë. Duke pa dhe ndeshje në fundit që ndodhë me Pokradecin, në thonë drejtën, bëhemi pak skeptik. Që ndodhë me Pokradecin se keni mbush gazetët, tani nuk duhet futem detaje këtu, po vetëm 2 fjalë, sepse akoma nuk janë faktuar shumë gjëra. Jo, nuk duhet më e me gjona tjera përveç se penaltisje dhe kartonit kush, që nuk dha për lojtarin e Pogradecit dhe penaltin që dha në favor Pogradecit inekzistente komplet. Sepse Dinamo është bërë prapë lajm në për ka hapur gazetë. Për gjëra tjera pastaj që flasin futbollistë nuk duhet të përmend. Në rregull. Dhe pastaj mas nesër lojtarët më kanë thënë që për çfarë na sillen me lut mob. Kur ne mundim kundërshtarin fushë dhe arbitri mund t'i japi penaltit dhe duke qenë jashtë zone dhe duke mos e prek fare. Jetë, duhet dhe mbështetja me madhe e klubit për një emër të madhë si Dinamo, sepse është ismë një emër. Juli, sa shikon në kampionatin e kategorisë parë? Sa herë që kam kohë, shkoj në ndjek ndeshjet, se në mos tani që edhe shok dhe mija në trajnjera, kam filluar trajnonë. Edhe kjo më shtynë, është një shtysë sa kohë më tepër, duke për të parë në një lojtar të ri, që ka talent dhe mund eci për para. Mund të afrosh të të utë, është? Edhe ndoshta. Për Dinamo ndoje me folë pak, është më gjenë shumë keqë. Unë kam kaluar vitet më të bukra, karierës time me Dinamo, ku kam qenë dhe më i ri edhe në fillimet e futbolit. Është një klub që ka qenë model i... Kjo është skandalozë, se vitet ekipin në orë 10 në gjesë. Model, ka qenë model i klubit profesionistë Shqipëri, ka qenë Dinamo. Në gjitha, se ne kemi bredhur gjitha dhe Dinamo ka qenë perfekte.
në shumë vite, edhe ka dalë dhe kampion 3 herë gjatë tyre viteve. Ka qenë konkuruese dhe këtë kampionati i mungon Dinamo, dhe kampionati superiori i mungon Dinamo. Imagjinosh tani me këto ekipe që janë forcuar, Skënderbeu, Kuksi, Partizani, Tirana, Teuta, gjithë, ti shtosh dhe Dinamon, imagjinosh që kampionati bukur dhe jetë, se Dinamo po erdi superiori dhe visi pretendente, se ne janë njofi mentalitetin presidentave dhe Dinamo, se kemi punuar me ata, ata e kanë lënë mazdore vetë të punë, sepse nuk kanë investim për atë klub që s'ka shtëpi. Dhe normalisht mendojnë që të morin shtëpinë dhe pastaj ta sponsorizojnë dhe të udhin që të ndërtojnë një ekip konkurues. Okay. Dhe besoj që inshallah sa më shpejt i rikthehet ambientet që edhe Dinamo të marrë jetë dhe të vitë te superiore dhe të jetë pretendente. E thon tani 2 muaj tani kanë filluar para 2 javësh ekipi i shkollave Coca-Cola dhe të marrë të mërkurë tente. Ne fillojmë në orën 10, në orën 11 duhet lërën fushën e servitës. Ti lini vendin ekipeve të shkollave? Ti lini vendin ekipeve të shkollave. Do më thonë, okay. Shqyra trajtim, nuk na më aftojnë as 3 pikët që na hoqën, arbitrimet, po luajmë jashtë fushën. Nuk keni as ku servitën? Absolutisht. Po varësisht e klube, faktikisht, edhe pse hoqën 3 pikë, në vazhdimësi gjatë gjithë sezonit, po paguan çdo muaj rregullisht borxhet e futbollistëve që kanë qenë në shkurën që e kanë u skuadrën gjithë. Është gangrena e futbollit shqiptar, edhe shumë klube flamurtarë Tirana, Dinamo po, dhe Juventus. Dinamo është drejt fundit, drejt likuidimit total. Edhe pak ka ngelë dhe besoj që nga ky aspekt. Në fakt unë doja të diskutoja pak për kategorinë e parë, ngeleshim këtu. Devoll, çfarë problemesh? Çfarë problematikash ka kjo kategori? Në fakt është një çik në errësir, nuk transmetohen ndeshjet direkt. Kjo ngacmon dhe jep më shumë dhunë mbase. Po ky është problemi kryesor nga që ndeshja nuk transmeton, se si superiori apo shumë që një gabim për shkak të bën arbitri bëhet bujë, e kupton? Këtu ka probleme shumë, se arbitrimi ka probleme në teren, ka probleme financash, unë e njoh mirë dhe me Gjirokastrën që punoi vjet te grupi i Jugut dhe këtë tani që po punoj te grupi Veriur ka probleme shumë financiare. Sa flasin edhe me kolegët apo me futbollistat, çdo ekip ka probleme me financat kryesore një. E kjo s'është gjë e mirë, domethënë nuk bëhet sport pa financa, nuk ka. Është sport që pa financa është i mbaruar totalisht. Dhe ja ku është Dinamo një nga, ne kuptojmë edhe financat apo që qoftë ekipe të mëdha që po janë në kategori të ulta. Fakt, a ka talente kjo kategori Iglis, sepse ju jeni çdo ditë, arrini, shikoni, vendosni mikroskopin në ndeshje të ndryshme. Kategoria e parë, nëse do ishte shumë korrekte, nëse do ishte shumë e drejtë dhe shumë e pastër, mendoj që gjithë futbollistët që dalin, sepse në Shqipëri prodhohen talente, do ishte një trampolin shumë e mirë kategoria e parë dhe superiore, do përshkon dhe letar ke kategoria parë. Nuk do shkot aske Hajvalia, aske Feronikeli, se nuk besoj se janë më të mirë ato, se sa futbolistët tanë. Po thjesht nuk kanë vëmëndin e dur, edhe nuk duhet ketë më pastërti, më drejtësi në fushën e lojës, edhe që të prodhohet futbolli pastër, edhe do dalin edhe futbolistët. Edhe terenës, sepse si që bëmë për Superligën një fushë federata, për shumë, edhe për të kategorinë, bëj 4-5, vitin tjetër 4-5 të tjera, që të bëjt e kjo kategori, sepse ka futbolista ajo që thotë Tikli, ka futbolista shumë të mirë. Në këtë kategori? Shumë të mirë, dhe unë në ekipin tim kam 3-4 futbolista shumë të mirë, dhe kemi diskutuar me Julin, Juli është se kam parë ndeshje, dhe është kemi diskutuar që ka 4-5 futbolista shumë të mirë, që të lozin superiore. Për shembull, Shkalla ka qenë te Dinamo sezonin e kaluar. Po ti ve Shkalla që lundet te futbollista që kanë ardhur superiore, kanë ardhur nga kategoria e parë. Ka shumë futbollista. S'po i përmend emrat tani, po kanë atje kanë filluar ku kanë dalë nga akademitë, e fillojnë një vit, dy vit atje dhe po u stërviten mirë. Mbas individualisht e arrin të arrisin veten dhe të sepse do doja ju jeni një gjeneratë lojtarë që sapo keni varur këpucët në Gozhd dhe po filloni rrugën e trajnimit. Keni problem madh futbolli shqiptar për sa i përket borxheve të jashtëzakonshme që paguam për lojtarët huaj. Mbas vinë, luajnë 3-4 ndeshje, 5 ndeshje dhe fare ndeshje dhe marrin pagesat të jashtëzakonshme nga klubet ndryshme dhe 7 minuta. Dhe 7 minuta. Okej, mbas e mungon këtu Juli syrim pret njerëzve që të shikojnë që edhe në këto lloj kategorish mund të marrin lojtarë që mund të jenë shumë më të mirë se tuajt. Gjithmonë tregu i huaj do jetë në Shqipëri. Normalisht sepse
Tani futbolli kështu është bërë. Lëvizje e lojtarëve nga Brazili vinë me shumicë, në fjalë. Dhe nga gjithë vendet e tjera botës dhe një klub që të jetë konkurues me tjetrin do zgjidhë lojtarët më të mirë, mund do t'i morë dhe më shumë me kosto më të madhe, po do të jetë konkurrent. Dakor, po ne nuk mund të kemi kaq addiktit nga tuaj, kaq inferior. E shikojmë tuaj dhe fusim jo, në fush. Nuk ka lidhje. Zbesoj tani ka ikën mentalitet, ka qenë më përpara çik ky mentalitet sepse ishte se kanë hartuar lojtarët e kanë vendosur s'kan lojtar asnjë minutë vetëm me ju. Tirana mori dy lojtar tashmë në janar dhe ata nuk lutën fare. I ka marrë me CV të pasur, pavarësisht se ata nuk dhan maksimumin e duhur ose kanë ardhur të dëbtuar, ky është një problem tjetër që gjithmonë mërkato janarit i sjell të probleme, se po zgjedh një lojtar për emergjencë, nuk e zgjedh një lojtar që... Sa të mërë i Partizani në fillim sezonit, asi nuk lujtën, vetëm pak lojtarët, një të gjithë ndodhë dhe Partizani. Paka, edhe tani një janare, një të gjithë dhe prapë, morën kapitan nga Marizi, nuk lujtë asi minutë. Kjo është një mentalitet i ri që dëvi edhe në futbolë e shqiptarë dhe po vjenë, të Skënderbeu shohim që po fillon të ndjeki lojtarë që parë se ti marri, se ku luajnë, fillon të ndjekësh që për parë se ti morësh të lojtarë dhe çfarë aktiviteti po kanë bërë këto lojtarë brenda 6 muajve. 6 muaj parë se ti marrësh ti. Okej, okay, Devoll. Po pra kjo është që thot Juli, tani drejtori sportiv, por nuk e drejtori sportiv kot me ndejt me pa vetëm stërvitën. Po jo, do ikësh Maltezi, Brazil, do të shikosh vetë lojtarë nga afër. Në qoftë se normal që do ketë tregtu, e kupton. Të marrësh lojtarë të mirë, ata që janë konkurrues, që duan të dalin kampion apo të kalojnë turet në Evropë, e kupton. Do marrësh lojtarë të huaj që Sun Musa apo me sfushoj që bën diferencë në kampionatin shqiptar. Por duhet të shikosh vetë aty. Nivelin që pretendon Sundebeu. Ka ikur ku ai kasteta tani apo jo? Nivelin që pretendon Sundebeu që bashkon grupet e Europa Ligës janë të domosdoshëm dhe lojtarët dhe futbollistët veçantë që janë tuaj që janë me kosto të lartë sepse edhe buxheti që merr Sundebeu është i lartë, 6 milionë euro nuk është pak. Jo. Po kemi edhe Salini lojtar i huaj quhet për kampionatin shqiptar se ka luajtur gjithkohon gjithë karrierën e tij, ka luajtur nivele të larta dhe normalisht ka ardhur Skënderbeu dhe ky është një lojtar huaj që ka CV. Kështu do ndiqen edhe lojtarët e tjerë tani. Ka filluar ky lloj trendi në ekipet shqiptare. Absolutisht. Vetëm do doja që ta mbyllim shuazën në kategorisë së parë me një diskutim. Ka dhunë vazhdon që ju një dhunë që ne nuk e shikojmë, sepse vetëm një kronik e cila bëhet për televizionet e shumë pak dhe nuk mund të pasyrohet. Nuk e dim çfarë ndodh atje në fund tunelit. Jo, me thënë drejtë, me thënë kjo që ndodhi këtë javë është një rast i veçumë, se edhe ne kemi luajtur në Cerik dhe ka qenë çdo gjë fair play. Rastet veçanta mund ndodhin në ndeshjet veçanta dhe në Super League. Po flas për grupin e jugut, sa kemi luajtur ne, çdo gjë është fair play edhe dhomat e zhveshjes. Nuk ka problem. Edhe në tuneli nuk ka si problem. Edhe lojtarët, edhe futbollistët me njëri tjetrin, sillen shumë korrekt fushën e lojës, nuk ka probleme. Ka ndryshuar shumë, jashtëzakonisht shumë, kategoria e parë nuk është më. Devoll, një të gjithë ndodhe. Është e vërtetë kjo që thotë Igli. Unë vjet edhe te Gjirokastra, no, grupi i jugut është fair play komplet. Ja. Raste sporadike no, ose arbitrimi që e kupton, ndikon te arbitrimi. Kurse këtu grupin e Veriut tani sa kam 7-8 javë sa kam los, s'kam pas probleme, të paktën kam los në fusha, nuk e di, s'kan qenë të nxehta, kupton. Ekipe që si janë dash pikët me pa tjetër, kështu që se di këto javë në vazhdim. Sa dhe dënimet janë tashme. Ai skuadër që do bëjë gabime dhunë, tani ka kosto. Tani nuk mund të qifesh do dhunës, sepse të filmon një me një celular, edhe pos të mori kamera e televizionit, të filmon një me celular, dhe ti po dole... Ndeshjet e direkt, tani është dhe dënimi me pamje filmike, kështu që... Ndeshjet e transmitimi direkt, gjithmonë zhjithë shumë... Ne dhëmë transmitimin direkt për arbitra. Po jo, çdo gjë është përmirësuar. Shumë e rëndësishme kjo që thotë Digli. Me thon, është shumë e rëndësishme se ti punon kot gjithë javës, përgatit ekipin e ndeshjes. Ata vendosin albidhe, se diferenca janë gjithë javën e punës tatë dhe çunave ta. Përmirësimi në këtë kampionat ka ardhur rrit. Ka ardhur rritje absolutisht në kategorinë e parë, po superiore po që dihet, po dhe në çdo gjë do kohën e vet që të vi aty ku duhet dhe të qartësohet çdo gjë. Amata, Devolli, Almuça, ju çdo ditë kam në studio një gjenerat të re trajnerësh, e cila vjen si ju, vjen nga fusha dhe jeni gati që trajnoni tashmë ekipen në kategorinë e parë në superiore ndihmës Juli. Devolli me një eksperiencë dytë mbas luftarit Gjirokastrës, sa e vështirë është, si ndryshon për një trajner të ri që të vish të marrësh pankinën, sa
Cilat janë ato ndryshimet midis fushës dhe kostumit, le të themi, thonjza të trajnerit? Ka vështirësi, ka goxha, nuk është një soi siguri e futbollist që e përgjegjës vëllëm për vetën tënde dhe nuk e përgjegjës për tjerët. Kur je trajner, ke përgjegjësi për gjithë skuadrën, të njohësh karakteret e çdo futbollisti, sidomos në Shqipëri, ka tjera specifika. Dhe ka vështirësi të veta. Megjithatë, ne kemi futur kësaj rrugë dhe po punojmë maksimalisht për t'ja dalë në banë. Dërvoll, tashmë po fillon të bësh me eksperiencë, sepse ka goxha vështirësi, sepse kur je futbollist mendon vetëm për kokën tënde, për ato gjërat e tua vetëm, e kupton? Kurse tani ke 25 futbollistë në kurisë, po çfarë do i thuash në stërvitje, po çfarë programi do i bësh, si do të përgatitësh ndeshjen, po me kë, e kupton? Ka shumë plus këtu probleme jo financiare, çfarë do të zë gjumi gjithnatë, çfarë do i them ne se futbollistave shumë për probleme financiare që s'marrin rrogat. Që ata pak të mos na ulet entuziazmi, mos na prishë stërvitja, e kupton? Intensitet. Apo rendimenti në ndeshje, e kupton? Ka shumë hallje, të paktën kjo kategori, pastaj Superliga nuk e di. Kur të kemi ne Superligën plus e Mjolin. Unë s'mund t'jap një përgjigje eksakte, sepse unë jam trajneri i parë, jam ndihmës trajner dhe përgjegjësinë dhe ngarkesën më të madhe e ka trajneri i parë, që është Guka Shmagani. Megjithatë jeni aftuar dhe jeni futur brenda. Edhe ne ndjejmë atë përgjegjësi. Me fjalë vështirësi kanë edhe trajnerët me moshë dhe trajnerët me eksperiencë. Vështirësia në futboll është e trajnerit është kryesore, sepse ka përgjegjësi për 25 lojtarë. Dhe normalisht llogaria në fund fare atit i kërkohet, plus që edhe mentaliteti në Shqipëri që të gjithë hyjnë për të dalë kampion, që në fillim kampionatit janë gjithë për të dalë kampion. Me fjalë, këtu duhet të ketë edhe strategji klubesh që të jenë më kom tokë, të japin kohën e durë trajnerit, të plotësojnë kushtet, të marrin lojtarët që i duan, të mos kenë probleme të financave, probleme të terreneve stërvitore, siç kanë shumë klube, e gjë bazës materiale, ka shumë problematika bota e futbollit brenda. Teoria e trajnimit të lojtarëve ka ndryshuar, programet e reja që janë futur, duket që janë dy gjenerata të kundërta, gjenerata e re që po vjen në trajning, e cila është gjenerata pak a shumë e juaj, e Duros, Songut, dhe disa trajnerë të cilët po vinë, dhe gjenerata tjetër e cila është më klasike. Edhe trajnerat me moshë më të madhe kanë ndryshuar. Edhe ata hynë dhe i ndjekin metodat e reja të stërvitjes dhe ushtrimet e reja në stërvitje dhe normalisht janë të informuar për ashtu. Në qovë se në njëri nuk do, vetëm ai s'do, vetëm dëshirën të kesh dhe pastaj duhet po më thonë për Gashin, për Gashin është mes, nuk është e madhe. Jo. Gashi është. Jo, Gashi është 50 vjeç. Po mirë, nuk futet tek te gjenerata tjetër, ka më sipër. Ka 12 vjet që trajnon. Okej. Dakor, normalisht hynte eksperjenca dhe normalisht mundohet futi gjithmonë gjëra të reja. Okej, i hapet drita jeshile igli trajnerëve të rinj, është koha që ata të sjellin diçka të re? Po, besoj që po, domethënë, këtë fakt po e tregon edhe Plot Duro te Kuksi, që skuadra e parë që mori po ecën shumë suksesshëm. Superliga faktikisht ka më shumë kushte më të mira, më të favorshme për të kontrolluar futbollistët, duke qenë që futbollistët stërviten me kohë të plotë, duke qenë që kanë trajtimin ushqimor që është i rëndësishëm, sepse në kategorinë e parë. Duke qenë që rrogat nuk janë të majme dhe futbollisti ne kemi luajtur vetë futbollist futboll profesionist nivele të larta dhe dim që ka kosto edhe trajtimi futbollisti. Kam përshtypje që edhe presidentët më shumë besojnë tek emrat, tek vitet, tek eksperjenca, sesa tek energjia, idet, kreativiteti një gjenerate tjetër. Ato që duan suksese më njëherë. Sa ato që duan gradual, siç është e Uta për shemb, është shumë përgjegjësi e madhe sepse ai presidenti ka investuar paratë e tija aty, ka krijuar një buxhet për X lekësh në buxhet. Dhe normalisht ai do t'ja besojë një njeriu me eksperiencë të punë. Dhe vështirësia për të futur për neve si trajnerët e ri në këtë rrugë është që duhet punë. Koha do vi. A kupton se duhet të kesh dhe vite të eksperiencës gjatë avash dhe marrësh dhe eksperiencë. Presidenti Kuksit gjithmonë trajnerë të rinj ka marrë. Edhe Safet Gjizi. Safet edhe gjithmonë i ka ecur puna.
Kështu që pse këta të tjerë duhet të kenë besim të një trajneri. Jo tek ne të tre, se ne jemi në hapat e parë, kemi. Okej, ju janë ne, kush do të ngjisim shkallë ta vash avase, kur ngjit shpejt, bie edhe shpejt. Kemi studio sot, po ata kanë aspirata që drejtojnë. Por edhe un kam aspirata edhe Igli, edhe Juli të bëhemi në Superliga, po drejtojmë jashtë shtetit, e kupton. Po shkallë ta vash avase, un se kam nxitim, e kupton. Po e morë shpejt e shpejt, bie shpejt nga shkallët, e kupton. Megjithatë, Igli, sa e vështirë është të updatohesh me gjithë zhvillime, programet e reja që qarkullojnë internet me klubet e mëdha, me programe me libra cilët dalin çdo ditë në treg, lidhur me mënyrën se si stërviten ekipet. Mësoj që ambientohesh mjaft mirë, vetëm të kesh vullnetin, të kesh pasionin dhe arrin të realizosh gjërat dhe sipas futbollistëve që në ekip që kanë ekip dhe sipas kushteve që unë e thash, nuk mund të servisësh njësoj një skuadër si Teuta që rri grumbulluar dhe ka trajtimin ushqimor që trajneri e di që ai mban edhe regjimin, ka edhe trajtimin ushqimor, pasi janë tre faktorë të rëndësishëm: servishmëria, regjimi edhe trajtimi ushqimor. Nga 33% janë secila nga këto. Nëse njëra nga këto mungon, nuk kanë 100% formës. Kështu që duke qenë që i ke apo si ke kontroll, do e bazosh edhe stërvitshmërinë sipas kushteve që ke. Po, absolutisht, Devoll, mendoj që mënyra e stërvitjes ka ndryshuar, vjen, ka një metamorfozë çdo ditë, ka programet e reja. Normal, çdo gjë evolon në jetë, edhe futbolli evolon, kështu që çdo ditë, vetëm të thash, vullnet, dëshirë, se ka sa informacion sa të duash. Megjithatë, duhet të kesh edhe duhet të dish edhe ekipi ku jetë, domethënë, kupton, ti aplikosh të baza materiale, terrene, kupton. S'mund të bësh në një ekip kur s'ke terren, kur s'ke bazë materiale, kur s'ke 10 topa për shkakun, kupton. Ç'a mund të bësh unë si trajner për shkakun aktual, ç'a mund të bëj në një ekip që s'ka jelek, s'ka 10 topa, s'ka bazë materiale piketa kështu për shkakun. Ç'a mund të shpik aty unë? Kështu që ka vështirësi. Në një atë prapë është dëshira, ka, e kuptoj, në qofë se eksiston dëshira për të punuar, edhe egoja për të vazhduar të ecësh lartë, çdo gjërë bëhet, e kuptoj. Në fakt, është, trajneri është diku këtu, është ana e presidentit nga INKRA, ana lojtarit. Sa i respektuar është trajneri, institucioni trajnerit në dy anët? Presidenti, njeriu që është aq i fortë në Shqipëri, edhe lojtari që në njerë është rebel Ligli. Po faktikisht, në qëse do të flasë për vetën time, jam një klub... Jo, flasim të rësi, do më thënë kjo nuk... Po ka me klubet veçanda. Për shumë Dinamo, është një klub... A respektohet institucionit të njërë? Shumë në rësishme e që thot Igli, që është klubi a i që... E forson pozitë. Që ka bazat, a i që e forson pozitë të trajnjerit. Që trajnjeri, në këtë aspekt, do më thënë, është respektohet si nga drejtuzit, ashtu dhe nga futbolistët. Është shuar gjithmonë Dinamo, ose të Uta, apo ndë një ekip tjetër, Vaznia. Ka pas të edhe ekipe që trajneri është nuk ndihet komod, është gjithmonë presion. Fakt se është një pozicion, Juli, që respekti është reciprok, edhe me lojtarët, vetë trajneri krijon ato marrëdhënit se si duhet të punojë dhe lojtari se si e shikon institucionin e trajnerit. Por është në një pozicion që është dhe me presidentin. Shpeshherë presidenti shqiptar, nuk flas në rastin konkret sepse Durrësi është shembull i respektit, po në kategori të tjera nuk e trajtojnë institucionin e trajnerit keq. Po, ato klube që e kanë krijuar këtë lloj problemi, kanë treguar gjatë gjithë kohës se nuk kanë sukses. Në momentin që një klub nuk është serioz dhe nuk është i denjë dhe nuk i jep pozicionin e dur si lojtarit dhe trajnerit dhe drejtuesve dhe të gjithëve atyre punëtorëve, të gjithëve me fjalë, ajo hierarkia që ekziston, futbollist, trajner, drejtues, president, ajo duhet të funksionojë në çdo lloj momenti. Është shumë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme. Kur themi për strategjitë e klubeve, këto janë A të klubeve. Kjo është A-ja, trajner, president. Kjo është A-ja në klub. Nëse nuk ekziston kjo, tifozësh mund të futet edhe këtu. Nëse nuk ekziston kjo lloj boshti, kjo lloj hierarkie midis njerëzve, nuk ka sukses. Absolutisht çdo gjë dërshkasi mund të jenë sukseset për momentin dhe pastaj më vonë vjen agravon. Duhet gjërat më shumë fjala e trajnerit shqiptar, e trajnerit, kur flas trajnerit, e specialistit, e ati që e shikon më mirë nga kushdo, pse nuk luan, pse duhet luaj një trajner në fushë, a i e ndjek, çdo ditë.
Pra kjo është vështirësia e lojtarit nga trajneri, pra që duhet të manaxhojë 25 veta dhe ti psikologjisi ata, 25, njëri është karakteri vështirë, njëri është karakteri mirë, e kupton? Dhe kjo tjetra pastaj që thoni ju është edhe kjo një gjë që duhet të po duhet absolutisht që të ketë një lloj respekti reciprok me të gjithë palët apo jo? Po normal, respekti, po pa respekt nuk bëhet kjo punë, domthonë, sepse dhe trajneri duhet të respektojë dhe atë që të 25-ën që nuk los fare, për shkakun dhe atë që los që ka lojtarë më të mirë duhet ta respektojnë sot. Dhe kjo për presidenti trajneri, dhe këtu e kisha pikën më shumë sepse trajneri shqiptar shpeshherë nuk respektohet nga presidenti. Po jo më dhe dëgjohet ai sa duhet. Po shikoj trajnerin në bosh si drejtojnë jashtë, do të thonë që janë të plot fuqishëm në çdo gjë dhe në merkato. Se ka presidenti që po dhe në merkato, këtë do doja të thoja. Dhe në merkato, çdo gjë. Pastaj isha nuk ndodh në çdo gjë. Çdo gjë po vjen në stabilitet. Si çdo lloj gjëje në Shqipëri, edhe futbolli ka kaluar tranzicionet e veta në sojën e vet. Dhe normalisht ka pas dhe nga këto gjëra më përpara, por çdo gjë po vjen drejt minimizimit dhe stabilizimit të tyre gjëra dhe do eliminohen fare këto. Okej, Juli, të falenderoj që ishe në Sport Magazin, urime të UTS, mbase shpresojmë që të ketë rezultate të tjera pozitive në pulsin evropian, le të themi. Devoll suksese, suksese përfitore në sotme dhe urime në klubin e ri pas luftarit tek Kamza. Ikisht e kënaqësi, shpres. Jam i kënaqur që e mbajtë Dinamo të paktën me sakrifica në këtë kategori dhe shpresoj vitin tjetër vit Dinamo e madhe në futbollin shqiptar. Faleminderit edhe ju që na ndoqët. Deri herën tjetër, ju të kaloni shumë bukur. Natë mirë.